Mos e humbisni pa e dëgjuar. Ja si të parandaloni rrahjet e shpeshta të zemrës në vetëm një minutë. Shumë prej nesh janë ndodhur në situata ku ndonjëri nga pjesëtarët e familjes ka patur rrahje të shpeshta të zemrës. Në këtë video do të ofrojmë dy metoda të thjeshta, por efektive që mund të ndihmojnë në normalizimin e rrahjeve të zemrës. Mënyra e parë. Në një tas hidhni ujë të ftohtë. Lagini fytyrën me ujë dhe nëse keni akull, aq më mirë, shtojeni dhe atë. Bani frymën dhe vendoseni fytyrën e enë me ujë të ftohtë për disa sekonda. Gjithashtu mund të masazhoni lëkurën me kuba akulli, sidomos në pjesën e ballit. Mënyra e dytë. Kjo procedurë do të veprojë në nervin që rregullon tkurjet e zemrës. Teknika kryhet si më poshtë. Merrni frymë të thellë dhe nxirrni pas disa sekondash. Shtrëngoni gjithashtu muskujt e barkut. Këtë veprim përsëriteni disa herë. Vëmendje. Mos i provoni kurrë këto metoda nëse takikardia është e lidhur me dhimbje të forta në gjoks. Në një situatë të tillë, është më mirë që menjëherë të telefononi ambulancën, që mjekët t'u japin një shërbim më të specializuar. Gjithashtu, mos harroni ta shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.